Ingestana, bekime. Lutu si pas kësaj kënge, diljash nga varri, dhe jetoj jetën time, thot Jezusi, që unë e dhash për ty. Ndjes alma bekime, mirën e emë, diljash, thot alma, nga varri, dhe jetoj jetën time. Mënges avdi rukaj. Mënges nora avdi zoti. Diljasht nora thot zoti nga varri yt dhe jetoj jetën time që unë e dhash për ty. Nora, gjithashtu. Dhe jetoj jetën time që unë e dhash dhurat për ty. Mirëmëngjes Agron. Ta dëgjojmë edhe një herë këtë këngë dhe të lutemi sipas kësaj këngë. Dil jashtë nga varri yt dhe jetoj jetën time që unë e dhash dhurat për ty. Ta dëgjojmë edhe një herë dhe lutuni dhe ju sipas kësaj këngë. Bekime Tina. Mirëmëngjes. Bekime Agron. Lutu si pas kësaj këngë Agron. Dil jashtë nga varri yt dhe jetoj jetën time, thot Jezusi, që unë e dhash dhurat për ty. Po shpallim në emër të Jezus Krishtit, kundërshtojmë çdo ndërhyrje që i ligu bën për t'i vjedhur paqen artës. Ndërmjetësojmë dhe lutem në emër të Jezus Krishtit që paqja të vijë arta. Përshëndetje Zana, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Violeta. Më të rritë në emër, Zotit ka thirru në emër, dil jashtë nga varri yt. Dhe jetoj jetën time, që unë e dhash për ty, thot Jezus. Bekime Violeta dhe për ty. Shëndetja Arben. Amen, shpalli Marta është plot me paqe. Plot me paqe në Krishtit është Arta. Në emër të Jezusit. Çdo shqetësim shuhet. Më thritë në emër,
shpresa, bekime dhe për ty. Gjithë që njohin Krishtin, Zoti ti bekoj dhe ti mbushi me veten e ti. Të gjithë. Ti lirë fundjavë të mbarë, Zotit bekoft me gjithë shka. Mirë mëngjesit të gjithve, a dëgjojmë? Nëse dëgjojmë, mund të më shkruaj dikush? Dëgjojmë? Të shkruaj dikush nëse dëgjojmë? Okej, faleminderit Agron. Atëherë do ta filloja me një lutje që Fryma e Shenjtë mua më ka mbushur dhe dije unë jam lutur shumë. Dhe do doja që dhe ju ti bënit për vetet në tuaj këto lutje. Përshëndetje Gjigji Saliu. Atëherë le ti lutemi Zotit dhe lutjuni në vetën e parë dhe ju, ashtu si shumë po lutem për veten time dhe ju lutuni për veten tuaj. Unë jam kryqëzuar bashkë në Krishtin dhe nuk rroj më unë, por Krishti rron në mua. Tuaja dhe ti vetes tënde. Unë jam kryqëzuar bashkë në Krishtin dhe nuk rroj më unë, por Krishti rron në mua. Në prezencën tënde, o Zot, ka shumë gëzim. Në prezencën tënde, o Zot, ka shumë paqe. Në prezencën tënde, ka shumë falje. Në prezencën tënde, Perëndi, ka shumë dashuri. Në prezencën tënde, Zot, ka shumë dituri. Në prezencën tënde, Zot, ka shumë shpresë. Në prezencën tënde, Perëndi, ka shumë urtësi. Në prezencën tënde, ka shumë çlirim. Në prezencën tënde, Perëndi, ka shumë besim. Vetëm në prezencën tënde janë këto gjëra. Në prezencën tënde, Zot, ka vetë kontrol. Në prezencën tënde ka shumë energji. Kur nuk keni energji, thirrni prezencën e Zotit dhe thoni, në prezencën tënde, Perëndi, ka shumë energji. Vetëm në prezencën e Zotit. Vetëm në prezencën e Zotit Arta ka shumë energji. Prandaj, thuaj Zotit në prezencën tënde, Perëndi, unë vi në prezencën tënde sepse ka shumë energji. Dhe unë rritem në dobësinë time. Unë dorëzoj dobësinë time dhe marr energjinë tënde.
në prezencën tënde Perëndi ka shumë mëshirë. Në prezencën tënde Perëndi ka shumë lutje. Në prezencën tënde ka shumë shërim, vetëm në prezencën tënde. Në prezencën tënde Perëndi ka shumë forcë. Në prezencën tënde ka shumë siguri. Në prezencën tënde Perëndi ka shumë guxim. Në prezencën tënde Perëndi ka shumë prirje. Vetëm në prezencën tënde Zot ka shumë zell. Vetëm në prezencën tënde Zot ka shumë dritë. Sepse ti o Perëndi je Zoti bollëkut. Dhe Perëndia vjen dhe na jep me bollëk. Vetëm kur ne kërkojmë dhe hymë në prezencën e Zotit. Më bëj o Zot, më bëj si të pëlqen ty. Thuaja Zotit sot, më bëj, mos kërko, më jep. Po thuaj Zotit, më bëj o Zot si të pëlqen ty. Më transformo Perëndi, ti ngjaj Jezusit. Lutju Zotit, ti ngjash Jezusit. Më transformo Perëndi, ti ngjaj Jezusit. Më ripërtërim mendjen Perëndi. Tërësisht më ripërtërim mendjen në fjalën tënde. Unë shpresoj tek ti Perëndi, më jep forca të reja. Thirri Zotit dhe mos ndalo kur, më jep forca të reja Zot, sepse unë shpresoj tek ti. Sepse fjala e Zotit thot, kush shpreson tek Zoti fiton forca të reja. Më jep krasi Shqiponia, Perëndi. Më ndisë zjarin e frymës tënde. Që të djek çdo dëshirë të mishit. Thuaj Zotit, më jep zjarin e frymës shenjë. Që të djek çdo dëshirë të mishit. Më jep dhe më shto dëshirën për të lexuar. Më shto dëshirën për të besuar. Më shto dëshirën për të zbatuar dhe shpallur fjalën tënde. Lutju një Zotit. Më jep uri në lutje, Zot. Më jep uri në lutje. Largoje të ligun që të mos më vjedh kohën e lutjes. Lutju një Zotit çdo ditë. Largoje të ligun që të mos më vjedh kohën e lutjes. Largoje të ligun të mos më vjedh fjalën tënde. Çdo ditë thuaja në lutje Zotit. Largoje të ligun të mos më vjedh fjalën tënde. Afroj unë i Perëndis dhe Perëndia do t'ju afrohet juve. Largoje të ligun që të mos më vjedh shëndetin. Largoje Perëndia im të ligun të mos më vjedh shëndetin. Lutu çdo ditë. Largoj të ligun të mos më vjedh financat. Largoj të ligun Perëndit të mos më vjedh dashurinë e fëmijëve të mi. Largoj të ligun Perëndit të mos më vjedh dashurinë e burrit. Largoj Perëndit të ligun të mos më vjedh dashurinë e gruas. Largoj të ligun Perëndit të mos më vjedh dashurinë e nënës. Të mos më vjedh dashurinë e djalit, të mos më vjedh dashurinë e vajzës. Largoj të ligun Zot të mos më vjedh dashurinë e babait, dashurinë e nusës, të vjerrës, dashurinë e motrës, dashurinë e vëllait. Të mos më vjedh dashurinë e kunatës. Të mos më vjedh dashurinë e kunatit. Të mos më vjedh dashurinë e vjerrës, të vjerrit. Lutuni Perëndis dhe dorëzoni te Perëndia. Unë dorëzoj sëmundje në kryq, Zot, dhe marrë shërimin. Unë sot, Perëndi, këmë ngullë dhe dorëzoj sëmundje në tënde në kryq, dhe marrë shërimin. Dorëzoj urrejtjen dhe marrë dashurin. Unë sot e dorëzoj urrejtjen dhe marrë dashurin.
Unë dorëzoj gjelozin, Perëndi, në kryq dhe gëzohem për të tjerët. Unë dorëzoj kurvërin, Zot, dhe marrë ndeshmërin. Unë dorëzoj rivalitetin, Perëndi, dhe marrë unitetin. Unë e dorëzoj pa diturin dhe marë diturin e Krishtit. Unë e dorëzoj ankthin dhe marë paqen. Unë e dorëzoj sot ankthin, Perëndi, dhe vishe me paqen tënde. Lutu Zotit që ti ta dorëzosh ankthin dhe të marësh paqen e Perëndis. Unë dorëzoj pasivitetin, Zot, dhe marë energjin. Unë dorëzoj dembelizmin, Perëndi, dhe marë fuqin. Unë dorëzoj shqetësimin dhe marë besimin. Unë dorëzoj vdekjen dhe marë jetën, Zot. E dorëzoj vdekjen, Zot, dhe marë jetën. Unë dorëzoj çdo penges dhe marë shpengimin në gjithçka. Unë dorëzoj çdo penges tuaj, Zotit, Zot, dhe marë shpengimin në emrin e Jezusit. Sepse Jezusi më ka shpenguar në gjithçka. Në gjithçka, Jezusi na ka shpenguar nga çdo pengim. Nga çdo pengim. Nga çdo pengim që i ligu sjell. Jezusi na ka shpenguar. Dorëzoj pa aftësin dhe marë aftësin, Perëndi. E dorëzoj pa aftësin time dhe marë aftësin tënde, Zot. Dorëzoj pa drejtësin dhe marë drejtësin. Unë dorëzoj mendjen e mishit, Zot, dhe marë mendjen e frymës që prodhon jetë. Dorëzoj Adamin mëkatar, Perëndi, dhe marë Jezusin shpëtimtar, Zot. E dorëzoj Adamin mëkatar dhe marë Jezusin shpëtimtar. Jezus më aftëso të bëj gjëra si të pëlqen ty. Më aftëso të ngjaj ty. Më aftëso të lutem si ty. Më aftëso të ndihmoj si të mendoj si ty. Më aftëso të mund të mëkatin. Më aftëso, Perëndi, të bindem fjalës tënde. Më aftëso, Perëndia im, të kuptoj fjalën tënde. Më aftëso ta praktikoj fjalën tënde. Më aftëso të kujdesem për njerëzit. Më aftëso, Zot, jem peshkatar njerëzish. Më aftëso të angre zëri në lutje dhe të çlirohem, Perëndi. Më aftëso. Më aftëso të sillem mirë. Më aftëso të amund zemërimin. Më aftëso të bëj luftën me djallin dhe jo me njerëzit. Më aftëso, Perëndi. Më aftëso të jem pozitive. Më aftëso të dua me gjithë, të dua ty, Perëndi, me gjithë zemër, shpirt dhe mendje. Më aftëso të kap rob çdo mendim që s'më ndërton. Çdo mendim që vjen nga i ligu, ta kap rob, Perëndi, më ndihmo. Më ndihmo të shuaj çdo vjedhje që vjen nga i ligu. Më ndihmo ta shuaj. Më mëso të menaxhoj emocionet e mia, Perëndi. Më bind Jezus në gjithçka që më ndërton. Më bind në gjithçka që më ndërton. Dorëzojani bagazhet tuaja, Zotit. Dorëzojani çdo bagazh, Perëndis, dhe mos i mbani vetë. Sepse Perëndia është i gatshëm që të na japi çdo pasuri që ai ka. Çdo frytë të frymës të na i shkëmbej, të marri dëshirat e mishit,
që na mbajnë rob dhe të na japi frytet e frymës. Prandaj lutuni çdo ditë dhe Perëndia do t'ju japi, do t'ju shkëmbej, do t'ju heqi zakonet e këqija dhe do t'ju japi zakonet e mira. Atëherë, sot do doja të flisja për stuit kalimtare që ne na ndodhi. Për stuit kalimtare, se si Zoti thot në fjalën e ti, që stuit krijohen edhe nga iligu, stuit krijohen edhe Zoti i lejon edhe për të na ndërtuar neve, për një qëllim, që të na pajis për shërbimin e ti, apo që të na bëj që të pendohemi. Perëndia i lejon stuhit që të na tërheqë vëmendjen, sepse ai e di gjithmonë se si vepron. Prandaj le të lexojmë Psalmin 103, 19. Psalmin 103, 19 thotë: Zoti ka vendosur fronin e ti në qiejt dhe mbretërimi i ti sundon mbi gjithçka. Atëherë fiksoheni që Zoti ka vendosur fronin e ti në qiejt dhe mbretërimi i ti sundon mbi gjithçka. Mbi gjithçka sundon Perëndia, sepse është ulur në fron dhe fjala e ti thot ai sundon mbi gjithçka. Ai e di situatën tënde, ai e di se në çfarë stuhie je ti. Sepse ai qëndron në fron dhe ne duhet të lutemi dhe të besojmë që ti Perëndi je ulur në fron dhe sundon mbi gjithçka. Prandaj tërësisht këtë stuhi që un kam, un ta dorëzoj ty 100% Perëndi. Dhe besoj që ti do t'i thuash stuhis time pusho dhe hesht. Psalmin 107 23 deri në 32. 107 23 deri në 32. Ata që zbresin në det me anije dhe që bëjnë tregti mbi ujrat e mëdha, shohin veprat e Zotit dhe mrekullitë e tij në hunerat e detit. Sepse ai urdhëron dhe shkakton një erë furtune që i ngre përpjet valët e detit. Sepse ai urdhëron thotë dhe shkakton një erë furtune, qëllimisht që neve do me thënë të na tregoj përmes kësaj stuhie, na aftësoj të na afroj me veten, apo do të na tregoj sepse ka një qëllim me ne. Prandaj ne nuk duhet të trishtohemi dhe ta mbajmë ankthin dhe të themi që oh, si do bëhet. Perëndia e ka në kontroll këtë gjë, sepse ndonjëherë ai i lejon gjërat vetë për të na ndërtuar ne, për të na bërë ne më të mirë që ne, që ai të tërheqë vëmendjen tonë. Atyre u merren këmbët dhe lëkunden si të dehur dhe nuk din më ç'të bëjnë thos. Por në fatkeqësinë e tyre i kërthasin Zotit dhe ai shpëton nga të gjitha ankthet e tyre. Pra në fatkeqësinë e tyre thot, në fatkeqësinë tënde alma ti thirri Zotit dhe ai do të të çliroj nga të gjitha ankthet e tua thot. Edhe një herë ta lexoj. Por në fatkeqësinë e tyre i kërthasin Zotit dhe ai i shpëton nga ankthet e tyre. Thirri Zotit në stuhin tënde, thuaj: Zot, më ndihmo dhe faleminderi që ti do të më shpëtosh nga të gjitha ankthet e mia, sepse fjala e Zotit thot, ai i shpëton nga të gjitha ankthet e tyre. Prandaj faleminderi Zot që ti më ke premtuar dhe do më shpëtosh nga ankthet e tua. Lut ju Zotit me falënderim.
ai e fashit furtunën në një murmuritje dhe valët e saj pushojnë. Në prezencën e Jezusit, ai e fashit furtunën në një murmuritje, vetëm me një fjalë, dhe çdo gjë i bindet Perëndis, dhe valët e saj pushojnë. Prandaj lut ju Perëndis që në ankthet, që në ankthet e tua, që ti të shpëtohesh, sepse ai të çliron nga gjitha ankthet. Ai me një mërmuritje Jezusi do t'i urdhëroj valët të pushojnë, do t'a urdhëroj situatën tënde të pushojë. Por ki besim të Perëndia dhe thirri Zotit, sepse ai do të shpëtoj nga të gjitha ankthet e tua. Kur ato qetësohen, ata gëzohen dhe ai i çon në portin e dëshiruar prej tyre. Kur ato qetësohen, kur situatat tona qetësohen, ne gëzohemi dhe ai do të na çojë në portin e dëshiruar. Do na çojë atje ku shpirti ynë ka mbarësi. Do na çojë atje ku ne duam. Prandaj kini besim te Perëndia dhe lutjuni, thirrini, sepse ai do t'ju çlirojë nga të gjitha ankthet e tuaja. Besojeni këtë vargë, besojeni psalmin 107, 107, 27. Është një premtim që kërkon besim. Besim duhet të kemi gjërat që nuk shohim, por që i shpresojmë në zemër. Prandaj besoni që Perëndia do t'u çliroj nga të gjitha ankthet tuaja. Besojeni, mos shikoni situatat, por besoni çfarë Zoti thot. Le të kremtojmë Zotin me mirësinë dhe për mrekullitë që bën në dobi të bijve të njerëzve. Le të kremtojmë Zotin. Le ta lëvdojmë në kuvendin e popullit dhe le ta lëvdojmë në këshillin e pleqëve. Le ta lëvdojmë Perëndin. Ai shndron lumenjt në shkretëtir. Ai është që ndryshon gjithçka dhe burimet e ujit në vende të thata. Ai ndryshon të gjitha gjërat. Tokën pjellore në vend të thatë për shkak të sjelljes së keqe të banorëve të saj. Ai shndron shkretëtirën në liqen dhe tokën e thatë në burime ujë. Gjithçka ndryshon Perëndia. Por besimi juaj do t'i marrë të gjitha këto gjëra. Nëse ju do besoni, nëse ju do veproni sipas fjalës së Zotit dhe do besoni në fjalën e Tij, keni për të marrë gjithçka. Nëse do të rrisni mbretërinë e Perëndis, do merrni çdo gjë që zemra juaj dëshiron. Por binduni dhe lutuni Zotin sipas vargjeve. Tek 2 Samuelit, tek 2 Samuelit tregon se si të 2 Samuelit tregon se si ka edhe stuira që i ligu i shkakton dhe tregon se si Davidi mëkatoi. Te 2 Samuelit 1, tek 2 Samuelit 11, 1 deri në 5. Tregon se si Davidi mëkatoi, se si i ligu ndërhyri që ai të mëkatonte. Por që tregohet që edhe Perëndia disa stuhi i lejon tek ne për të tërhequr vëmendjen tonë tek ai, sepse ne nuk kujtohemi për Perëndin nëse çdo gjë ne na shkon vaj. Unë kam kaluar vetë, kam kaluar stuhi dhe Zoti më ka afruar me veten e Tij dhe Zoti më ka ndryshuar shumë. Dyë Samuelit 11 nga 1-5 thot: në fillim të vitit të ri, në kohën kur mbretit
shkojnë të luftojnë mbretërit shkojnë të luftojnë. Davidi dërgoi Joabin dhe shërbëtorët e tij dhe me tër Izraelin për të shkatruar vendin e bijve të Amonit dhe për të gjithë për të rrethuar Rabahun. Por Davidi mbeti në Jeruzalem. Një mbrëmje u ngrit nga shtrati i tij dhe filloi të shëtiste në taracën e pallatit mbretëror. Nga taraca pa një grua që po bënte banjo, që këtu i ligu e shtyu që të fillon të stuhia. Nga taraca pa një grua që po bënte banjo, dhe gruaja ishte shumë e bukur. Kështu je Davidi dërgoi të kërkoj informata për gruan dhe i thanë: është Bathsheba, bija e Limanit, e Eliamit, bashkëshortja e Hiteut, ishte e martuar dhe ai kërkoi të dhëna për të, do të thënë hyri në mëkat. Davidi dërgoi lajmëtar për Tamar. Kështu ajo erdhi tek ai dhe ajo ra në shtrat me të. Pastaj u pastrua nga përpastërtia e saj dhe u kthye në shtëpinë e vet. Gruaja mbeti me barrë dhe ja njoftoi edhe Davidi, duke i thënë jam e barrë. Atë Davidi këtu ka mëkatuar dhe këtu është një ndërhyrje e të ligut, një stuhi që i ligu shkakton. Prandaj, ka stuhi që vinë nga i ligu, por dhe ka stuhi që Perëndia i lejon për të na afruar me veten e tij, për të na tërhequr vëmendjen. Ai do vëmendjen tonë. Të lexojmë te Isaia 55. Te Isaia 55, nga 8 deri në 11. Shikoni se çfarë thot Zoti kur ju jini në një situatë të vështirë dhe jini në një stuhi. Dëgjojeni me vëmendje se çfarë thot. Duke qenë se mendimet e mia nuk janë mendimet tuaja, dhe as rrugët tuaja nuk janë rrugët e mia, thot Zoti. Prandaj ne nuk e kuptojmë Perëndin, sepse rrugët e tij nuk janë rrugët tona. Sepse ai ka në mendje diçka më të madhe se sa ne mendojmë. Prandaj në rrethanat e tua Perëndia ka diçka për të bërë, sepse mendimet e tij nuk janë mendimet e tua. Prandaj mos të kërkojmë se të kuptojmë çdo gjë, sepse neve kuptojmë pjesërisht, jo 100%. Dhe Zoti e tregon këtu në fjalën e tij, duke qenë se mendimet e mia nuk janë mendimet tuaja dhe as rrugët tuaja nuk janë rrugët e mia, thot Zoti. Ashtu si qiejt janë më të lartë se toka, kështu edhe rrugët e mia janë më të larta, thot. Janë më të larta se rrugët tuaja, dhe mendimet e mia janë më të larta se mendimet tuaja. Prandaj mendimet e Perëndis janë më të larta se mendimet tona. Dhe bindjuni Perëndis edhe në situatën që jini. Thuaj, Zot, unë po pres mbrekullin nga ty. Unë po pres që ti të më ndërtosh, unë po pres që ti të më bësh të ngjashëm me Krishtin. Unë po pres që ti të më bësh që unë të jem i denjë për ty, që unë të ndërtohem. Unë po pres mos shiko rrethanat, po bëj si Abrahami që nuk pa rrethanat kur Zoti i premtoi që do bëj me pasardhës. Ashtu si shiu dhe bora zbresin nga qielli dhe nuk kthehen prapa pa u itur tokën, pa e bërë pjellore, pa e bërë që të mbije në mënyrë që ai që do të mbjell të marë farën dhe të siguroj bukën për të ngrenë. Atëherë
Zoti nuk do të ndaloj së bëri vullnetin e ti. A i do të dërgoj atë që ka planifikuar. A i do të bëj gjithë shka që a i ka planifikuar në jetën tënde. Mos me ndo, mos me ndo se nuk ke shpresë. Po bëj si Abrahami që besoj dhe ju logarit për drejtësi, besimi. Beso, mos shiko situatën, mos shiko aty ku je, po shiko më largë. Shiko, beso, beso që ti do të marrësh ato gjëra që ty të nevojiten, ato gjëra që shpirti ju të ka mbarësi. Zoti do të asiguroj, por beso. Kundështo rrethanat e tua, mos beso në rrethanat e tua, por beso te Perëndia, beso në atë që nuk e shef, por e shpreso në zemër. Mos u ndal dhe mos u largo. Tek Romakët 4 tregon se si Abrahamin ju bindë Perëndis edhe pse rrethanat e ti nuk ishin që tregonin që ai mund të merrte një premtim të tillë. Prandaj te Romakët 4 lexojeni dhe me vëmendje dhe më vonë lexojeni disa herë që ta kuptoni mirë sepse tregon situatën që ju po kaloni për momentin. Atëherë tek Romakët 4 tek Romakët 4 thuhet siç është të shkruar, unë të bëra atin e shumë komëve para Perëndis që ai besoi, i cili u jep jetë të vdekurve dhe thërret ato gjërë, ato që nuk janë si kur të ishin. Atëherë para Perëndis ai që besoi i cili u jep jetë të vdekurve dhe thërret ato gjëra që nuk janë si kur të ishin. Thërrisni ato gjëra që nuk janë si kur të ishin. Për shembull, Unë sot për shembull nuk kam financa të mira. Unë i lutem Perëndis dhe thras ato gjëra që nuk janë. Unë kundërshtoj çdo shkretë të tjerë finance dhe unë kam sot financa të mjaftueshme. Bëjini unë kam, shkruajini lutje, unë kam financa të mjaftueshme. Sepse në Perëndin është e pamundur gjithçka. Do me dhe mos shikoni këtu, po shikoni më largë. Që unë kam, ashtu si fjala e Zotit thot, thërrisni gjërat që nuk janë, si kur të ishin. Ashtu si Perëndia thërret, gjërat që nuk janë, si kur të ishin. Unë e shkruajta në lutjen time, sot po martoj motrën. Dhe motra ime u fejua. Lavdi Perëndis. Ai në kohën kur unë kisha shkruar këtë lutje, ajo nuk ishte e fejuar, nuk ishte kjo gjë. Por unë e shkruajta saktësisht sot po martoj motrën. Sikur e përjetova, e thirra atë që nuk ishte dhe lavdi Perëndis më erdhi. Sepse Zoti është mbrekull i bërës, por kërkon besimin, lutjen me besim. Nëse lutja do të bëhet me besim, ju do të merrni. Nëse ju do t'i bindeni Zotit, fjalës së Perëndis, Zoti thot, bindjuni kurdhërimeve të mia dhe unë do të zbat dhe unë do të plotësoj dëshirat e zemrës. Prandaj besoni, mos shikoni në rrethana. Dhe ja si thot, ai duke shpresuar kundër çdo shpresë, duke shpresuar kundër çdo shpresë, besoi për t'u bërë ati i shumë kombeve, sipas asaj që ishte thënë, kështu do të jetë pasardhja jote. Dhe çfarë bëri Abrahami?
dhe duke mos qen i dobët në besim, Abrahami duke mos qen i dobët në besim, nuk e mori parasysh trupin e tij të bërë tashmë si i vdekur. Ishte pothuajse 100 vjeç. Rrethana e Abrahamit ishte 100 vjeç, ishte i paaft. Nuk, ai nuk i besoi. Nuk i besoi dobësisë së tij, por i besoi atë premtim që Zoti i tha. Atë premtim që Zoti i tha, ai i besoi. Nuk pa rrethanën, prandaj ne nuk duhet të shikojmë rrethanat. Nuk duhet të shikojmë rrethanat, po duhet të kërkojmë ato që janë, sikur të ishin. Madje nuk dyshoi me mosbesim në premtimin e Perëndis, nuk dyshoi me mosbesim. Abrahami nuk dyshoi me mosbesim. Nuk dyshoj me mos besim, me mos besim në premtimin e Perëndis, por u forcua në besim duke i dhen lavdi Perëndis. U forcua në besim duke i dhen lavdi Perëndis. Plotësisht i bindur, në lutjet tona ne duhet jemi plotësisht të bindur, se atë që ai kishte premtuar, ishte edhe i fuqishëm ta bënte. Amen, amen Tina, po kjo është që ti thua një lutje dhe je e sigur që Perëndia e ka për të bërë. Prandaj, ishte plotësisht i bindur se atë që ai kishte premtuar, ishte edhe i fuqishëm ta bënte. Perëndia është i fuqishëm të bëjë çdo lutje tonë, por ne duhet të ngjajmë atij, të thrasim gjërat që nuk janë sikur të jenë, mos fokusohemi në rrethanat, por të kërkojmë ato që janë dhe i shpresojmë që do bëhen, sepse ky është besim dhe kjo do na llogaritet për drejtësi. Plotësisht i bindur thot se atë që ai kishte premtuar ishte edhe i fuqishëm ta bënte. Prandaj edhe kjo ju llogarit atij për drejtësi. Nëse ti je plotësisht i bindur që i beson Perëndis për situatën tënde, ty Tina do të llogaritet për drejtësi, ty Ermira do të llogaritet për drejtësi, ty Alma do të llogaritet për drejtësi. Në qoftë se ti do t'i bindesh, që mendon se është e fuqishme, është i fuqishëm Perëndia për të bërë këto gjëra, do të llogaritet për drejtësi. Prandaj mos u fiksoni në situatat tuaj, sepse nëse fokusoni në situatat, do të thelloheni edhe më keq në situata. Por nëse fokusoni te Jezusi, i cili është burimi i çdo suksesi ton, i çdo problemi ton, i çdo situate ton, ne duhet të shkarkojmë bagazhet tek Jezusi. Duhet i shkarkojmë këto bagazhe dhe të marim të vishemi me Krishtin. Nëse nuk shkarkojmë bagazhet, nëse nuk kemi besimin që Zoti do të na japi gjërat që nuk janë sikur të ishin, pa besim nuk mund t'i pëlqejmë Perëndis. Por besimi, thuhet në fjalën e Zotit, shuam të gjitha, jo disa, të gjitha shigjetat e zjarta të djallit. Prandaj kundërshtoheni. Unë nuk shikoj këtu në këtë situatë. Unë kshu lutem, unë nuk e shoh situatën që jam tani, sepse unë besoj në atë që nuk kam, sepse do ta kem. Do ta kem, sepse unë kërkoj mbretërinë e Perëndis më parë. Jetoj në njeriu në brendshëm që Jezusi të banoj brenda meje. Dhe gjërat e tjera do të më shtohen të gjitha. Të gjitha sepse Zoti ma ka premtuar. Ma ka premtuar Perëndia dhe do të ma japi, sepse unë kërkoj mbretërinë në fillim. Dhe të gjitha gjërat do më shtohen, sepse Perëndia ma ka premtuar dhe askush nuk është besnik se sa Perëndia. Asnjë nuk është besnik. Perëndia e mban fjalën. Por ne duhet jemi një me të. Të ngjajmë, të jemi dhe ne besnik, të besojmë.
të besojmë që ai do të sjellë që ai atë tokë shkretëtir do ta kthejë në pjellore. Vetëm Jezusi e bën. Vetëm Jezusi dhe askush tjetër. Prandaj mbushuni me dashurinë e Krishtit. Mbushuni, mos urreni. Dashuria na ndërton. Dashuria do na mbushi. Dashuria e Krishtit është shpirt, vetë shpirti i Zotit që vjen me zjarr dhe djeg çdo mbeturinë që djalli ka mbi ellë tek ne. Vetëm dashuria e Krishtit vjen dhe shkatërron çdo vepër të të ligut, çdo dëshirë mishi. Sepse çdo dëshirë mishi tek ne është ne jemi armik me Perëndin. Por frytet e frymës ne na bën mik me Perëndin. Ne na pajton me Perëndin. Asnjë dënim nuk ka për ata që jetojnë as për ata që jetojnë në Krishtin, që jetojnë në frymë. Nuk ka asnjë dënim. Asnjë dënim nuk ka për ata që jetojnë në frymë. Prandaj lutjuni Zotit dhe shkarkoni bagazhet tuaja. Mos i mbani, por çlironi nga bagazhet tuaja. Unë të dorëzoj Zot gjithçka që unë kam barë. Dhe marë paqen tënë dhe marë çlirimin tënë. Marë gjithçka që ti ke. Unë e shkëmbej. Jezusi ka shkëmbyer në kryq. E ka shkëmbyer në kryq. Çdo të keqe tonë e ka marë dhe na ka dhënë gjërat e mira të ti. Por në çdo situatë, le të falenderojmë Perëndin, sepse Perëndia është në çdo stuhi ku ne jemi. Në çdo stuhi ai nuk mungon. Ai na do shumë. Ai na do shumë. Tek Isaia, do lexoj edhe diçka te Isaia, ku Zoti thot unë të dua. Thot të dua. Tek Isaia 23 thot sepse ti Tina thot ti Tina je çmuar në sytë e mi dhe e nderuar dhe unë të dua thot unë të dua mos beso kur djalli thot ty të do Perëndia ty nuk të do Perëndia se ti ke bërë këtë vjen edhe të godes por Zoti thot ti Tina je çmuar thot në sytë e mi dhe je nderuar dhe unë të dua unë jap njerës për ty dhe popuj në këmbim të jetës tënde mos ki frikë thot sepse unë jam me ty do të sjell pasardhësit e tu nga lindja dhe do të grumbulloj nga Perëndimi Perëndia na thot unë të dua në fjallën e ti të Isaia 23 4 thot ti je e çmuar në sytë mi, je e nderuar, unë të dua. Unë të dua, thot i lirë. Unë të dua, thot Zoti. Je i çmuar në sytë mi, je e nderuar, unë të dua. Dhe e dini që dashuria e përsosur është kur ti e ndjen sa të do Perëndia. Unë të dua, thot Ermira, unë të dua je çmuar, je nderuar, thot Zoti. Unë të dua, ai e thot në fjallën e ti. Unë të dua, ai na do pa kushte. Dhe ne bëjmë vepra të mira sepse e duam Perëndin. Prandaj, mos dyshoni që Perëndia nuk na do. Ai na do shumë, ja se si e thot, unë të dua. Unë të dua, thot. Prandaj, mos u pajtoni me situatat, por besoni që Perëndia është në stuhi me ju. Ai po ju përdor dhe po ju përkra sepse ju do. E bën për një qëllim, që t'ju ndërtoj,
aje ka bërë me mua në një situatë, më ndërtoj, që unë nuk e mendoja, por mendimet e ti janë më të mdhaja se mendimet tona. Rrugët e ti janë më të mdhaja se rrugët tona. Ne nuk e kuptojmë Perëndin 100%, mos mundoni të kuptoni Perëndin 100%. Por mundohuni që të thoni, të ngrini duart lartë dhe të thoni nuk e di Zot, nuk e di se çfarë është kjo situatë, por të besoj ty. Por të besoj ty. Kur nuk do marrim përgjigjen 100% në këtë botë. Në këtë botë ne kuptojmë pjesërisht. Pjesërisht. Prandaj, mos mbani bagazhe që nuk i mbani dot, sepse ju rëndojnë. Unë të dua, thot Zoti, të kam për zemër. Dashur, Perëndia nuk vjen dhe na vjedh, po vjen dhe na mbush, na përgatit. Mos dyshoni dhe mos shikoni rrethana tuaja, po thirrni gjërat që nuk janë sikur të jenë. Lutuni çdo ditë që të mos fundoni. Lutuni shkoni në prezencën e Zotit dhe dorëzoni. Dorëzoni, shkëmbeni, shkëmbeni dëshirat e mishit dhe merrni ato të frymës. Sepse Jezusi e ka bërë këtë shkëmbim në kryq. Amen. Thirrni gjërat që nuk janë sikur të jenë. Në emër të Jezus Krishtit, unë kundërshtoj këtë sëmundje dhe marrë shërimin, sepse në rratat e Krishtit unë jam e shëruar. Lutuni me fjalët e Biblës. Lexoni psalme dhe lutuni. Sepse fjala e Zotit, duke e lexuar, na aftëson të lutemi. Është fjala e Perëndisë që na aftëson të lutemi. Dhe ne do të marrim ato gjëra që nuk i kemi, do t'i marrim, do bëhen tona, sepse Jezusi na i premton. Lutuni, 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 sepse lutja hap derën për të bërë gjërat. Sepse dhe Jezusi lutej. Mëndohën të një gjani Jezusit. Shkoni zdo ditë të Perëndia dhe tuaj mëndimo të një gjaj Jezusit. Perëndia në do. A i kërkon zemrën tonë. Që ne ta kemi tërë si zemrën të Perëndia. Ta dorëzoj. Lutuni dhe mos u dorëzoni. Mos u dorëzoni. Tuaj unë kur nuk do dorëzojmë. Unë do vazhdoj të dua, unë do vazhdoj të lutem, unë do vazhdoj të bekoj, unë do vazhdoj të lexoj, unë do vazhdoj dhe nuk do ndalem. Nuk do ndalem, sepse Perëndia im është i gjallë dhe jeton. Është i gjallë dhe jeton. Në fjallën e Zotit thuhet, kush shpreson tek Zoti, fiton forca të reja dhe merr krah si shqiponja.
ecën pa u lodhur. Prandaj thuaj unë shpresoj te Zoti dhe do fitoj forca të reja. Prandaj thuaj falenderoj Zot për fjalën tënde. Unë do të fitoj forca të reja, sepse Perëndia e ka premtuar në fjalën e Tij. Jo, ja do ta vë tani. Jo. Mos u dorëzoni. Mos u dorëzoni, sepse shpresa kur nuk humbet, thuhet në Bibël. Shpresa, besimi dhe dashuria nuk humbasin kur. Po sidomos dashuria. Lutjuni Zotit që t'ju mbushi me dashuri, sepse dashuria e Perëndis, dashuria e Perëndis ju ndihmon juve dhe të tjerët, ju ndërton juve dhe të tjerët. Vetëm dashuria është më e madhja, thuhet, se nuk mjafton që ne vetëm të dim, por duhet të duam. Nëse nuk duam, nuk vlen asnjë gjë. Prandaj vishuni me dashurinë e Krishtit. Vishuni, qëndroni në dashuri. Dhe në dashuri nuk ka kurfare errësirë. Në dashuri, kur ne rrim në dashuri, i ligu verbohet. Nuk rri dot në dashuri i ligu. Prandaj dashuria është dhuntia më e madhe, sepse i ligu nuk qëndron dot ku qëndron dashuria. A i verbohet nga dashuria, sepse dashuria është dritë, dashuria është vetë jeta. Mos shikoni rrethanat, bëni si Abrahami, që nuk pa rrethanat, por besoi dhe e mori shpërblimin, e mori mrekullinë. Jemi gjithë ne pasardhësit e Abrahamit. U bëme e mori fëmijën e premtuar, djalin e premtuar që Zoti i premtoi. Prandaj mos shikoni rrethanat, ngjajini Abrahamit që nuk i pa rrethanat, por besoi dhe priti në mrekullin dhe e mori sepse ai besoi. Dhe besimi ne do na llogaritet për drejtësi. Ashtu si që u logarit Abrahamit për drejtësi, ashtu do na logaritet edhe neve. Prandaj ju bekoj në emër të Jezusit, që Zoti t'ju aftësoj me anë të frymës shenjtë, t'ju mbushi me zjarrin e frymës Tij, t'ju tregoj çdo gjë që ai dëshiron të dërgojë dhe të bëjë përmes jush, që ju të jini peshkatar njerëzish. Lutem për ju që të jeni peshkatar njerëzish. Mos harroni të mbusheni me dashurinë e Krishtit. Ju uroj një ditë të mbarë, një ditë plotë me Jezusin, dhe ju dua me dashurinë e Krishtit. Zoti ju bekoftë me gjithçka që ka mbarësi shpirti juar. Kalofshi mirë, mirëpafshi.